Njerëz, mirë se vini në kanal temin. Unë jam Avnur edhe sot kam me bo një giveaway. Njerëz më kanë pyet, po problemi jam u kon që jetoj në Gjermani edhe mu më kushton, më duket shumë për me qu sene në Kosovë. Nuk e di sa shumë, amo kam ju qu apet sa apet. Kur t'i bojna 500 abonint, subscribe, kam më ardhë edhe një giveaway, amo qat atë giveaway kam e bo Elgato Game Capture HD. Do më thonë, kjo kushton 160 euro dhe inçizon PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox One, Xbox 360, krejt inçizon, edhe PC e inçizon. Do më thonë, me kualitet shumë, shumë, shumë mirë inçizon që kjo. Pse kam e bo këto? I kam dy qësisht ne për qëta. Edhe kjo inçizon ma mirë se PlayStation 4, se kjo mundet 60 FPS edhe unë duket 1080p, do më thonë Full HD. Giveaway e sodit është Xbox 360 control, një GTA 5 për PlayStation 3, Xbox 360, GTA 5. Nëse se doni kontrolën e Xboxit, se keni dy ose që se senin, se s'keni Xbox ose bla bla bla, ja u qoj unë që të parfum vend Xbox 360 kontrolën, thot që to. Kushton, unë duket, 70 euro, 75, nuk e di. Kjo kje giveaway, qka do të me boju për ton? Do të me lo një koment me #AvnorGiveaway edhe tani për pse po don me fitu. Do me thonë komente, pse po don me fitu qëton. E dyta është, do të më dhon një like qësaj videos, do të më dhon edhe mu një subscribe. E katërta është shumë, shumë, shumë e rëndësishme, njerëzi, do me thonë, jo do të me bo share, do me thonë që të video dhe video tjera, do të me bo gjithë share, do me thonë dhe video të reja që vinë kanal temin, do të me bo share. Unë e kam një farë liste në YouTube, është një farë ekstra list, edhe aty muaj me këshur kush ma ka bo video në share. Do me thonë, është tepër, tepër ma mirë. Listë më shkruan sa herë ma ka bo njoni share, për shembull Hysen bla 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 ta ka bo që kaq herë share. Do me thonë, çdo një, çdo një, çdo një. Fitusin kam e shpo kur t'i bojna 550 subscribe, a? Ta shpolli fitusin, në qatë video kam e orë tani qajo giveaway me qiton, qiton tepër është e furë që kjo. E tash, mani me shkruju në komente, mi bo qatu sene, fitusin kam e shpoll, kam e hin tani një website, e qajo website kam e zgjell një fitus, do me thonë, kjo është krejt fair. Do me thonë, kur ta shpolli fitusin një video, nuk du mi një ata tjerë të kojt në komente të thonë ku bojo ose të shojte që se sene s'kam hit shef. Dhe tani nuk e boj as një giveaway mo. E që tash po tham unë, mirë pofsh, nëse ju ka pëlqy që kjo video, lën një like edhe një subscribe, e që tash po tham unë, tung mirë pofshim!